si acciona de aia profundă. Nia menia. Ja le fesë të vëzërisë misë avire. Shkëri pasimin e me tror shtrela është absolutisht perfekt. Asisti ti, një me një, 5 minuta nga fundi. Me dërtet një afti. Simi është i mirë, tani rasti për shtrela që gjuan, 1-0, për Nikelin e përshi, për e për që rënë skuadra për në Lëllonin. Pas gjithë shara rasti këtë umëra. Një du dhe atë shtatë. Kurtishaj realizon golin e parë, 2-0, realizon edhe Bleran Kurtishaj. Nuk feston, gritua plan. Super i kërkon falje, është falje të tifon, e ka detyrë. Top në qëndër, 1-0. Sa shpejt që në nënferu Nikeli. Me ndurim hoti, minuta e 4 të shblokohet rezultati shpejt në drenas. I pak kujdesi në mbrojtën e Perizajt. Ka shënuar hoti. 1-0 në Recep Recepi të ndërruan shikues. Një akset që fillimisht. Fitan Gërbeshit, aksion i bukur, finalizim i ashtë zakonshëm, qëfar topi nga Milica i. E qenë këndin, aty ku nuk arrinë, portjeri Recepi, goli për teti bukur, i Kurtishaj, golit i dytë si jetë.
Strela për sëri nga këndi. Sharave shumë mirë, 2-1, Behar Malici realizon për Feronikelin. Dyshja e pamshirshme e kësaj skuadre në aksion. Shumë i rëndësishëm për Feronikelin. Morë një top në Veskushe, morë një top të ardhë Hoti. Ja këtu, shumë largë një shpejt Hoti, pamë sa largë është Sinani dhe... Kalon në përsi Feronikeli. Shënon. Goli bukur nga një aksion shumë mirë ndërtuar nga skuadra Mishafire. Sa kjo është mënyra si në Zhdrella e peson golin.
Gjurin e përsi, ka shënuar golin e tret të parin për Hotin që e kaloi për Djerin Alimi dhe pasaj në portën e Zbrazët. Ndërkon topin për të kaluar për sëri skuadrën e ti në e përsi. Titja Superboy! 1-0! Por parim Timo Reka! Spektakular aksione! Tishaj, shtyn për para, Zeka, pozicioni regullt, kjo është mundësia për Feronikelin, Zeka, 1-0, 1-59 shënon Feronikelin, me Vlan Zeka, çfarë kundër sulmi fenomenali vendose, për fund.